Zonja dhe zotrimi mbrëma, pas pak në revistën televizive do të ndiqni. Pas diskutimeve dy ditore në kuvend, sot pritet votimi i buxhetit të shtetit në Parim. Seanca shoqëruar nga debatet të shumta mes mazhorancës dhe opozitës. Ndërkohë opozita ka njoftuar votën kundër dhe mbajti një protest për para parlamentit. Presidenti i Republikës ka nisur konsultimet me forcat politike në vend për datën e zgjedhjeve parlamentare që pritet të mbahen pranverën e ardhshme. Të mërkurën dhe të njëjtën, kreu i shtetit takon përfaqësuesit e partive të vogla. Ilir Meta mbetet në burg dhe nuk ndryshon masa e sigurisë për Monika Kryemadhin. Gjykata e apelit të posaçëm ka lënë në fushi kërkesën e SPAK. Ndërkohë Ilir Meta kërkoi të ndiqej në gjendje të lirë dhe i propozoi SPAK që t'i bllokonte pasaportën. Sot policia ka arrestuar vrasësin e 14-vjeçarit Martin Canit, cili u përcoll për në banesën e fundit. Ndërkohë shokët e Martinit shprehën dhimbje për humbjen e mikut të tyre, ndërsa prindërit i bën apel shtetit që të shtojë kontrollet në shkolla. Pas pak starton ndeshja Shqipëri-Ukrainë, sfida e fundit për këtë edicion të Ligës së Kombeve. Rezultati i sotëm mund të çojë kuqezin në Ligën A në rast fitore, por ekziston mundësia të zbresin edhe në Ligën C në rast humbje. Këto dhe të tjera zhvillime vetëm pas sigles. Na ndiqni. Jemi tani më gjerësisht me zhvillimet kryesore të ditës në edicionin informativ të mbrëmjes këtu në Radio Televizionin Shqiptar. Do ta nisim pikërisht këtë edicion me sfidën Shqipëri-Ukrainë që pritet të startojë vetëm pas pak minutash. Rezultati sotëm do të jetë vendimtar për kuqezinë që në rast fitore do të kenë shanse, duke varur edhe nga ndeshja tjetër mes Republikës Çeke dhe Gjorgjisë, që të ngjiten në Ligën A, por mund të zbresin edhe në Ligën C nëse do të mposhten nga Ukraina. Pranë stadiumit Arena Kombëtare ndodhet gazetari e Radio Televizionit Shqiptar Sabina Mete, me cilën do të lidhemi në këto momente për të mësuar pak edhe atmosferën. Sabina, të përshëndes, si është atmosfera, është të imbushur stadiumi Arena Kombëtare dhe kush janë formacionet e kombëtarit shqiptare në përgjithësi dhe Ukrainës? Mirëmbrëma Erti, mirëmbrëma të gjithë shikuesve të Radio Televizionit Shqiptar. Është e vërtet, jemi pikërisht jashtë stadiumit Arena Kombëtare, edhe pse sot kushtet atmosferike nuk kanë qenë ato që prisnim, ende këto nuk e kanë ndalur tifozërinë kuqezi që të jetë e pranishme sot. Stadiumi sold out, më shumë se 22.000 tifoz do të jenë sot në mbështetje të kësaj, le ta quajmë finaleje të madhe përballë Ukrainës, aty ku do të vendoset çdo gjë për fatin e grupit ton, duke shpresuar ashtu si shat edhe ju për një barazim të Çekisë në përballjen me Gjorgjinë. Në fakt ka dhe nga ata tifoz që hilin gjyrat për në fund dhe janë duke kërkuar bileta ndoshta në treg të zi, por kjo është e pamundur sepse është dhënë një njoftim për para disa ditësh që në fakt stadiumi ka qenë i tejmbushur dhe nuk ka pasur më bileta. Çdo gjë është duket se është gati, ashtu siç kërkuat edhe ju formacionet, unë kam gati. Vjen me ndryshime trajneri Silvinho në fakt në këtë sfidë, duke guxuar disi sepse zakonisht tekniku brazilian i qëndron besnik formacionet e tij, megjithatë ka ndryshime erti. Porta është e njëjtë që mbulohet nga Strakosha për të vazhduar me linjën e mbrojtjes, si kemi emra si Balliu, Ajeti, Ismaili dhe Mitaj, për të vazhduar me mesfushën që kemi Aslani, Ramadani dhe Laçin dhe bie në sy që Nedim Bajrami e nis nga Stoli. Për herë të parë, nga minuta e parë, Ernest Muçi në formacionin e teknikut Silvinho, së bashku me Asanin dhe në krye të sulmit rikthehet Daku, i cili ka qenë i pesulluar për shkak kartonash. Kjo është 11-ja në fakt që ka vendosur trajneri Silvinho të zbresë në fushë për sfidën e sotme, duke guxuar disi me emra të rinj ashtu siç përmendëm edhe Muçin, por duke ulur edhe Bajramin ndoshta për shkak të lodhjes fizike, por duket se edhe Asani është rikuperuar dhe ka kaluar dëmtimin e tij. Çdo gjë është gati në Arenën Kombëtare për të provuar fatin ton sonte me një stadium që është i tejmbushur dhe në vazhdim e këtyre ngjyrave kuqezi, këtu atmosfera është vërtet e zjarrtë erti. Të falenderoj për të gjithë informacionin e dhënë Sabina, pa diskutimi urojmë shumë fat kombëtarëve shqiptarë të futbollit në këtë përballje të fundit, ndërkohë që do të vijmë edicionin me të tjera zhvillime më njëherë pas sigles. Parlamenti është përfshirë nga debate për buxhetin e shtetit prej dy ditësh dhe vijon edhe në këtë moment. Socialistët thonë se ky është buxheti rritjes ekonomike, ndërsa opozita thotë se është buxheti i vjedhjes. Në fund të kësaj seance pritet dhe miratimi në parimi i buxhetit. Ndiqim tani disa deklarata që mbajtën deputetët sot.
verifikimi i impaktit pozitiv të reformës pensioneve dhe plotësimi saj me elementë të ri do të shërbej edhe për rritjen e drejtësisë sociale brenda skemës, duke ndjekur parimin kush kontribon më shumë, përfiton më shumë, pa harruar mbështetjen me pension social dhe shërbime tjera plotësuese për të moshuarit që nuk kanë derdhur kontribute, po gjithsesi meritojnë të mbështeten nga shteti. Këtë buxhet nuk e lidh asgjë me njerëz të thjeshtë dhe me hallet e tyre. Ky buxhet është i kurdisur në zyra të errta, në një kuzhinë ku gatuhen vetëm interesa okulte dhe aspak interesat e qytetarëve. Motoja e këtyre edhe në këtë buxhet është të vjedhim gjithçka, pastaj të blejmë pushtetin me para. Unë gjithkoj se ky buxhet është i shëndetshëm dhe realist dhe nuk është indikuar nga faktorët që kanë të bëjnë me veçoritë politike të vitit 2025 si vit zgjedhor. Por rritja ushqime, miqtë mi, sa është, a e dini ju, e shportës është dyfishuar çmimet, apo rritja e gjithë ushqimeve të tjera se pensionistët duhet të hanë më zotëri, janë rritur 50% çmimet, pra 34% duhet të kishe quar, prap nuk arritit çmimit me çmimet e ushqime për indeksimin, nuk e keni bërë një gjë të tillë. Opozita zhvilloi një protest përpara parlamentit gjatë kohës që në seancën plenare po debatohej për projekt buxhetin 2025. Krahas fjalës së protestuesve, përmes një videoprojektori u përcolli fjala e deputetëve të opozitës brenda parlamentit. Ligjvënësi demokrat kërkuan miratimin e amendamenteve të depozituara, siç është vendosja e minimumit etik 200 euro. Protesta u zhvillua paqësorë dhe zgjati 2 orë, për mbarvajtjen e saj u angazhuan më shumë se 300 efektiv të policisë së shtetit. Presidenti i Republikës Bajram Begaj nis të mërkurën konsultimet për datën e zgjedhjeve parlamentare. Fillimisht kreu i shtetit do takoj përvesuesit e partive të vogla për të vijuar më 25 nëntor me dy forcat e mëdha, Partinë Demokratike dhe atë Socialiste. Presidenti i Republikës Bajram Begaj është vënë në lëvizje për të caktuar datën e zgjedhjeve të ardhshme parlamentare. Kreu i shtetit do të nisë konsultimet me partitë politike në funksion të dekretit që do të miratoj për vendosin përfundimtare të datës për zgjedhje që do mbahen në vitin 2025. Mesohet se presidenti Begaj do të pres në takim kreun e partisë Republikane Fatmir Mediu, kreun e partisë Bashkimi për të drejtat e njeriut Vangjel Dule, kreun e partisë Drejtësi Integrim dhe Unitet Shpëtimi Drizi, si dhe kreun e levizës për zhvillim kombëtar Dashamir Shehu të mërkurën, dërsa të enjtën kreu i shtetit do të pres për fajsuesit e partisë Liris. Bisedimet me dy partit kryesore, Partinë Socialiste dhe Partinë Demokratike, kreu i shtetit do t'i zhvilloj me datë 25 nëntor. Më herët është raportuar se zgjedhjet parlamentare mund të mbahen mes dy të dielave të para të majit, 4 ose 11 maj. Nga praktika më pashme caktimi datës së zgjedhjeve, bëhet me dakorsi të palëve, ku presidenti konsultohet me dy data të mundshme, që i parashtron tek përfaqësuesit e partive politike. Në deklaratat publike, Partia Demokratike nuk ka shprehur ndonjë datë të preferuar se kur mund të mbahen zgjedhjet, ndërsa kreu i saj Sali Berisha ka deklaruar se zgjedhjet duhet të mbahen sa më shpejt. Përgjithsisht, zgjedhjet parlamentare në Shqipëri janë mbajtur në muajin maj dhe qershor. Ilir Meta do të vijojë të qëndrojë në Burg, apeli i posaçëm rrezoi ankimimin e ish presidentit të Republikës që po hetohet për pastrim parash, korrupsion dhe mosdeklarim të pasurisë. Masa e detyrimit për t'u paraqitur nuk u ndryshua as për Monika Kryemadhin. Më shumë se 6 orë zgjati shqyrtimi ankimimit të vendimit që e mban në Burg Ilir Metën në një seancë që këtë herë nuk pati tensione. Shtoktu edhe faktin se Altin Dumani nuk mori pjesë për shkak të angazhimeve të tjera. Përballë gjyqtarës së apelit të posaçëm, Meta mbajti një ligjëratë të gjatë ku tha se SPAK ka manipuluar faktet ndaj tij. Ai hodhi poshtë akuzat se ka ndërhyrë në marrëveshjen Çesdia. SPAK-u mashtron, tha Meta, duke akuzuar edhe dëshmitarët kundër tij se janë të paguar nga kundërshtarët politik. Për sa i përket mosdeklarimit të pasurisë, ish presidenti i Republikës tha se nuk mban përgjegjësitë Monika Kryemadhit, që sot e quan ish bashkëshorte. Në përfundim, Meta kërkoi rrëzimin e masës së arrestit dhe hetimin e tij në gjendje të lirë, madje ofroi edhe mundësinë e bllokimit të pasaportës. Në
se SPAK ka frikë se arratisë, ma të erle të më blokoj pasaportën, i tha Meta Gjukatës. Akuzat i mohoj edhe Monika Kryemadhi. Pavarësisht kundërshtimeve, Gjukata vendosi të lërë në fuqi arrestin e Metës dhe detyrimin për të paraqitur të Kryemadhit. Kjo e fundit, në prononcim për mediat, tha se nuk do të merret më me politikë dhe se marrëdhëniet bashkëshortore me Ilir Metën kanë përfunduar. Për momentin nuk e kam ndarë mendjen, nuk ka se kam ndonjë dëshirë për të kandiduar, nuk merrem më me politikë. Marrëdhënia ime bashkëshortore me Ilir Metën ka mbaruar. Është nuk ka kthim më mbrapa. Në emër të Ilir Metës për gazetarët foli avokati i mbrojtës Genz Gjokutaj. Nuk i kemi humbur shpresat. Këta gjyqtar do mundohen, do fillojnë të dëgjojnë, sepse sigurisht nuk mund të ecet në këtë formë. Gjithë opozita në burg. Ilir Meta po mbahet në qeli prej 21 tetorit, kur SPAK lëshoi urdhër arrestin e tij të kontestuar si të dhunshëm dhe që mbrojtja tha se do të ketë një kallëzim për mënyrën se si u zbatua nga efektivët e operacionales. Gjykata kushtetuese nuk mori vendim sot për padinë e paraqitur nga ish-kryeministri Sali Berisha për ndryshimin e masës së sigurisë. Burimet zyrtare njoftuan se trupa e gjyqtarëve kushtetues do të mlidhet në një tjetër seancë pa caktuar datë konkrete për të marrë një vendim për masën e sigurisë ndaj deputetit Berisha. Zoti Berisha kërkon shfuqizimin e vendimeve të gjykatës së posaçme për korrupsionin dhe krimin e organizuar dhe gjykatës së posaçme të apelit, të cilat e kanë lënë në arrest shtëpie për më shumë se 11 muaj. Bashkëmoshatar, prindër dhe mësues të shkollës Fanoli kanë shprehur dhimbje për ndarjen nga jeta të nxënësit Martin Cami. Ata kanë ndier mungesën e shokut të tyre në bank, ndërkohë që kanë bërë thirrje për më tepër kontrole dhe siguri në shkolla. Hajde më nëna, hajde. 24 orë pa... Mes pallateve në rrugën Qemal Stafa. Ngjarja ndodhi rreth orës 13 mesditën e së hënës, në sherrin ku të plagosur mbetën edhe dy adoleshentë të tjerë. Ndërkohë, policia e Tiranës ka arrestuar autorin e vrasjes Martin Canit. Ai ka qenë gjithashtu i plagosur dhe pas mjekimit është vënë në pranga. Bashkëmoshatari i viktimës ka postuar foto pas kryerjes së krimit ku nuk tregonte as pak pendesë. Një ditë pas vrasjes së 14 vjeçarit Martin Cani pranë shkollës 9 vjeçare Fanoli në Tiranë, policia ka arrestuar autorin Mario Prilleshaj. Edhe autori është i mitur 14 vjeç, edhe ndaj tij rëndojnë dy vepra penale: vrasje me dashje e kryer ndaj një të mituri dhe prodhim mbajtje, blerje apo shitje pa leje armëve të ftohta. 14 vjeçari Mario Prilleshaj ndodhet i plagosur në krah në një spital privat në Tiranë, ku i është komunikuar edhe masa e arrestit. Po ashtu i plagosur gjatë konfliktit ka mbetur edhe shoku i viktimës,
Fanolës që ndodhet në spitalin e traumës ku po merr ndihmë mjekësore. Ndërsa pranë shkollës Fanoli, miqtë e 14 vjeçarit kanë ndezur qirin në kujtim të tij. Konflikti mes adoleshentëve kishte nisur që prej një jave në rrjetet sociale për motive banale. Dy ditë para ngjarjes, autori i dyshuar dhe viktima, të dy të rinj, janë përballur me njëri tjetrin. Ndërsa të hënën ditën e ngjarjes së rënd, janë konfliktuar edhe gjatë kohës së pushimit të gjatë në shkollë, ku kanë ndërhyrë edhe oficeri i sigurisë në shkollë dhe ka shuar konfliktin. Fëmijët janë shprehur para tij se e zgjidhën dhe nuk kanë më probleme me njëri tjetrin, pasi kishte qenë një keqkuptim, por me sa duket një gjë e tillë nuk ka ndodhur, pasi sapo 14 vjeçari Martin Cani ka dalë nga shkolla, është përballur me autorin dhe shoket e tij, të cilët kishin ardhur nga një shkollë tjetër në Sauk. Për këtë ngjarje ka reaguar edhe Ministria e Arsimit, që i shpreh ngushëllime familjes së nxënësit që humbi jetën dhe uroi shërim të shpejtë për nxënësit e tjerë. Në të njëjtën kohë, Ministria e Arsimit kërkoi nga institucionet ligjzbatuese që të kryen zbardhje në menjëhershme të gjitha rrethanave të kësaj ngjarje. Çështja e vrasjes së 14 vjeçarit është bërë pjesë e debateve edhe në parlament. Lutem për procedurë. Seanca plenare filloi me debate mes opozitës dhe mazhorancës lidhur me ngjarjen tragjike ku humbi jetën një 14 vjeçar ditën e hënë. Deputetja demokrate Ina Zhupa kërkoi përgjegjësit të japin dorëheqjen, ndërkohë që ministri Taulant Balla tha se kjo ngjarje tragjike i ka tronditur të gjithë, por nuk duhet përdorur politikisht. Nuk e di si e nisët këtë seancë me kaq normalitet, sikur nuk ka ndodhur asgjë, kur në fakt ka ndodhur. Ka ndodhur dhe ka ndodhur një gjë shumë e rëndë. Dhe nga ajo që ne pamë dje mbas seancës, nga gjithë diskutimet në media, ishte edhe më e rëndë se sa mund ta imagjinonin, sepse ishte një ngjarje e paralajmëruar. Na ka prekur gjithë dhe është një përgjegjësi që na takon gjithë. Edhe kjo përgjegjësi bëhet më e madhe kur ngjarje kaq të rënda keq përdoren për debatin politik ditës. Një tjetër debat ishte edhe për një banderol vendosur nga Partia Demokratike në sallën e kuvendit. Kishit varë këtu dje një flamur të një shteti tjetër. Dhe ju kam kërkuar që ta hiqni atë flamurin, erdhi njëri vuri një pull me një emër shtetit. Unë jam e kriminelli që vura dijet e ty, por e kam vërë aty për të patë ti dhe gjithë mazhoranca që ketë 0 euro, për i patë treshin. 126 milion euro për shtetarët tonë ikën, i shitët e ne, për vitin pa nas, gjithë lazit kudo. Sot është dita e dytë kur deputetët do të diskutojnë projekt buxhetin e vitit 2025. UNICEF ka përzgjedhur këngëtarin Alban Skënderaj si ambasadorin e parë kombëtar për fëmijët në Shqipëri. Prezantimi është bërë në prag të ditës botërore të fëmijëve që festohet çdo 20 nëntor. UNICEF ka përzgjedhur këngëtarin Alban Skënderaj si ambasadorin e parë kombëtar për fëmijët në Shqipëri dhe ky prezantim vjen në prag të ditës botërore të fëmijëve që festohet çdo 20 nëntor. Përzgjedhja erdhi pas shumë vizitash me UNICEF ku ai vëzhgoi sfidat me të cilat përballen fëmijët shqiptar dhe u takua me mësues, psikolog dhe punonjës social për të diskutuar rreth problemeve dhe zgjidhjeve të mundshme për përmirësimin e jetës së fëmijëve. Faleminderit shumë për mundësinë që më është dhënë që të jem pjesë e këtij projekti shumë të rëndësishëm. Jam i lumtur që jam përzgjedhur si artisti dhe ambasadori dhe ai personi që mund sadopak të japi një ndihmë, sidomos nga ana mediatike, për të promovuar projekte të ndryshme të rëndësishme. Përfaqësuesi i UNICEF, Murat Sahin, u shpreh se UNICEF është mjaft i gëzuar të mirëpresë Alban Skënderajin si ambasadorin e parë kombëtar në Shqipëri. UNICEF është mjaft i gëzuar të mirëpresë Albanin si ambasadorin ton të parë kombëtar. Është shumë e vërtetë që kemi nevojë për më shumë miq si Alban Skënderaj, të cilët do të na ndihmojnë me ndërgjegjësimin për çështjet e të drejtave të fëmijëve, përfshirë përparimin e të drejtës së çdo fëmije për zhvillimin dhe arsimin cilësor që në fëmirinë e hershme. Së bashku me Albanin ndihemi më të fuqishëm në ndërtimin e një të ardhme europiane dhe premtuese për fëmijët shqiptar, pavarësisht sfidave. UNICEF promovon të drejtat dhe mirëqenien e çdo fëmije në të gjitha veprimtaritë e tij me angazhimin maksimal në mënyrë që fëmijët kudo që janë mund të përfitojnë. Ekzekutohet në një atentat mafioz në Tiranë 27 vjeçari Claudio Prendi. Ai ishte qelluar me disa plumba në trup teksa po dilte nga një lokal.
Një ngjarje rënd ka trënditur Tiranën. 27 vjeçari Claudio Prendi, djali i gjyqtarit Fran Prendi, është vrarë me breshëri plumbash pak pas mesnatës. Prendi ndodhej në një lokal me miq në zonën e njohur si Xhamlliku, ku vra me armëzjarri silenciator sapo doli për të hipur në makinë. Ngjarja ndodhi pak pas mesnatë, rreth orës 00:36 të 19 nëntorit. I riu mori të paktën 5 plumba në trup, dy prej tyre në kokë dhe gjoks, goditje që ishin fatale. 27 vjeçari humbi jetën në spital pasi nuk mundi të mbijeton të plagëve. Autorët të cilët dyshohet se ishin dy e kanë vëzhguar objektivin e tyre, ata e kanë pritur derisa ai ka dalë nga lokali dhe në momentin që vëhypte në makinën e tij e kanë qelluar me silenciator. Pas vrasjes autorit kanë djegur makinën tip Audi në zonën e Farkës. Grupi hetimor po punon për zbardhjen e ngjarjes dhe janë sekuestruar pamjet e kamerave të sigurisë në zonë, ndërkohë që disa persona janë shoqëruar në polici për të marrë në pyetje. Claudio Prendi nuk është emër i panjohur për Blut pasi 6 maj të 2023-it, ai ka qelluar me armëzjarri në qytetin e Pukës. Për këtë ngjarje e ri u shpall në kërkim, ndërkohë që aso kohë raportohej që kishte qelluar me armëzjarri në ajër nga një makinë mjaft e shtrenjtë Maserati. Prendi është djali i gjyqtarit Fran Prendi, i cili u dorëhoq nga sistemi i drejtësisë në vitin 2020 pas nisjes së procesit të vettingut. Autoritetet në Kosovë kanë arrestuar një serb pasi në banesën e tij u gjetën të fshehura në tokë municione të ndryshme dhe uniforma ushtarake. Policia e Kosovës ka njoftuar se ka gjetur një sasi të konsiderueshme municionesh në veri të vendit. Në komunikat thuhet se rasti ka të bëjë me një person që dyshohet se lidhet me sulmin në Banjsk. Policia tha se kishte gjetur kavanos prej plastike të groposur në dhe, në të cilët kishte uniforma ushtarake, armë AK-47 granatadore dhe fishek. Autoritetet e Kosovës kanë ngritur akt akuz kundër më shumë se 40 personave për sulmin që u krye në Banjsk të Zveçanit në shtator të vitit të kaluar nga një grup serb. Si pasojë e sulmit, mbeti i vrarë shteti i policisë së Kosovës Afrim Bunjaku. Autoritetet në Prishtinë fajsojnë shtetin e Serbisë për këtë sulm, që e konsiderojnë terrorist, mirë po Beogradi zyrtar mohon gjithçka. Faktori ndërkombëtar ka bërë thirrje disa herë Serbisë që të mbajë përgjegjës personat e përfshirë për sulmin në Banjsk. Ndërkohë në 4 komunat e veriut të Kosovës të martën u shfaqen postera me ngjyrat e flamurit serb dhe me mesazhet "Po vim për Krishtlindje". Krishtlindja ortodokse festohet më 7 janar. Shfaqja në veri e posterave të tillë apo grafiteve me mesazhe që bëjnë thirrje për kthimin e ushtrisë serbe në Kosovë ose thirrje për rezistencë ndaj qeverisë së Kosovës nuk është gjë e re. Policia deri më tani i ka hetuar këto raste, por publiku nuk është njoftuar nëse dikush qëndron pas tyre. Në fillim të qershorit u shfaq një pamflet me portretin e presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić me mbishkrimin "Komandant Suprem, po të presim". Edicioni i 63 i festivalit të këngës do të vi me një koncept të ri dhe me shumë surpriza, ndërkohë që organizatorët po vijojnë me intensitet përgatitjet, 30 artistët pjesëmarrës kanë nisur xhirimin e klipeve. Kanë nisur përgatitjet për festivalin e 63 të këngës në Radio Televizionin Shqiptar, i cili duket se këtë vit do të vijë me një koncept krejtëri dhe me surpriza të shumta. Artistët pjesëmarrës kanë nisur xhirimet e klipeve të tyre, ndërsa shumë shpejt pritet të shpallet data e prezantimit të këngëve për publikun. Krahas emrave të spikatur të skenës shqiptare, pjesëmarrës në këtë edicion të 63 do të jenë edhe artistët e rinj të talentuar, disa prej të cilëve do të ngjiten për herë të parë në shkëlqimin e skenës së festivalit të fundvitit. Një ekskluzivitet ky i Radio Televizionit Shqiptar. Në total janë 30 artistë pjesëmarrës, të cilët do të garojnë për të rrëmbyer trofeun e këtij viti, fituesi i të cilit do të përfaqësojë Shqipërinë në Eurovision 2025. Festivali 63 i këngës do të vinë në drejtimin artistik të këngëtares dhe artistes së mirënjohur Elhajda Dani. Ëndër në Papafingo titullohet premiera që do të ngjitet në skenën e teatrit nga regjizori Leka Bungo. Komedia trajton kryesisht problematikat e viteve 70, por të vështruara nga një këndvështrim krejt origjinal. Shfaqja do të jepet fillimisht në teatrin Bylis të Fierit e më pas në teatrin Skampa në Elbasan. Ëndër në Papafingo është premiera e radhës nga regjizori Leka Bungo, e cila nëpërmjet humorit, satirës dhe mesazheve të forta,
përshkruar realitetin e viteve 70, një të shkuare që duhet të sillet në vëmendje për të mos u kthyer më kurr. Ngjarja ndodh në një familje atyre viteve, ardhur në Tiranë nga fshatrat e jugut, që duan të fejojnë vajzën e vet me një nga, le të themi, me nipin e një nga pushtetarët e asaj kohe, nipin e ministrit punëve të jashtme. Vajza nuk pranon dhe bën çështë mundur që mos ndodhi kjo gjë. Dhe luam teatr brenda teatrit. Kjo ka qenë edhe sfida ime si personazh. Ëndër në Papafingo është një komedi lirike e shkruar nga Bungo, ku ngjarjet e komedisë kanë zhvendosur në realitetin e viteve 70, por çfarë bën aktuale në ditët e sotme? Ajo çka është universale dhe aktuale është liria e individit. Pjesa e dashurisë, le të themi marrëdhëniet e forcuara që edhe sot tek kësaj dite familjet tentojnë tek fëmijët e tyre, jo vetëm, do të thënë, nuk i lënë mundësi zgjedhje, jo vetëm nga ana, le të themi, e dashurisë apo e marrëdhënieve njerëzore, po edhe zgjedhjet e tjera siç është shkolla e tjerë e tjerë. Komedia, e cila është një vepër hibride ku alternojnë situatat dhe karakteret, do të interpretohet nga një kast i talentuar aktorësh si Ilir Dabejleri, Njola Sitaj, Naun Shundi, Artan Islami, Ligoraj Shoriza, Floriana Galliu dhe Astrid Hasani. Shfaqja do të vi për publiku në datat 21 dhe 22 nëntor në skenën e teatrit Byllis në Fier dhe më pas do të ngjitet edhe në skenën e teatrit Skampa në Elbasan. Këtu kemi mbritur në fund, faleminderit për vëmendjen, bashkë miru pafshim.